Ndërkohë, po nga dita e sot, me 14 bashki të reja në vend do të kenë lehtësim të masave shtrënguese të vendosura gjatë pandemisë së COVID-19. Lushnja, Patosi, Roskoveci, Korça, Hasi, Kuksi, Lezhë, Mirdita, Fush Arzi, Malësia e Madhe, Puka, Vau i Dejës, Kavaja dhe Vora do të konsiderohen zonat të gjelbërta me rrezik të ulët për përhapjen e COVID-19. Këmësorët dhe automjetet në këto qytete do të mund të lëvizin pa nevojë në autorizimit deri në orën 21 të mbrëmjes, ndërsa brenda qytetit do të lejohet udhëtimi me makinë dhe më shumë se 2 persona të së njëjtës familje. Lehtësime të tjera pritet të hyjnë në fuqi në datë 18 maj në varësi të ecurisë së pandemisë.